Do të nisim sot me shëndetin, do të fokusohemi në muajin e skoliozës, një muaj i cili ne duhet i kushtojmë vetes patjetër një takim me fizioterapistin për të kuptuar se në cilën situatë ne ndodhemi. Në gjitha kërkimet që un kam bërë deri tani kam kuptuar që Shqipëria nuk është një vend fort pozitiv për sa i përket kësaj problematike shëndetësore, ku referuar disa vite më parë Organizatës Botërore të Shëndetit, një në tre fëmijë në Shqipëri vuani nga skolioze. Për të kuptuar se çfarë ka ndodhur me këtë trend apo me tendencë, si mund ta quajmë, a kemi përgjegjësim të situatës apo kemi të bëjmë me një përmirësim të saj. Jemi në studio me zotin Endrit Mone, i cili është mjek fizioterapist. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Është kënaqësi të jemi së bashku. Një statistikë shqetësuese ndërsa flasim për Shqipërinë. Shiko, është bërë, ju thatë është një trend, unë them që skolioza ka pas ekzistuar dhe do vazhdoj të ekzistojë derisa sot e kësaj dite 80% e skoliozave klasifikohen si idiopatike, që do thotë nuk e kanë një shkak real se sa nga shkaktohen. Pavarësisht se ka mjaftueshëm hipoteza, por që ende ngelemi në fazën e cilës pa një shkaku të njohur. Duke përfshirë dhe në gamën më të gjerë të skoliozave, 80% i skoliozave, sepse një pjesë tjetër e mbulojnë në skoliozat të cilat janë të lindura për probleme neurologjike dhe muskulare. Pjesa më e madhe është ajo cilë të thash është pa një shkak dhe ne mund të ka shumë prindër cilët shqetësohen sepse para disa muajsh e kanë parë fëmijën e tyre pa asnjë lloj shqetësimi fizik dhe pas disa muajsh kanë parë disa shenjat të cilat i shqetëson. Por çfarë përkufizojmë me skolioz, sepse nuk janë vetëm fëmijët, por edhe të rriturit gjithashtu pavarësisht përpjekjeve të tyre për të patur një qëndrim të duhur, një ulje të duhur, apo qoftë edhe mos i bëjnë ato gabime që fëmijët mund të bëjnë sërish vuaj nga skolioza. Atëherë duhet kemi parasysh që jo çdo posturë e ose një posturë gabuar e cilët neve nuk na pëlqen nga ana estetike është skolioz. Atëherë, skolioza është një deformim i kolonës, i cili matet në ekzaminime radiologjike dhe i kalon 10 gradë të këndit kobit, pra matja saj. Atëherë merr emërtimin e pjesës skoliozës. Pastaj çdo keq qëndrim të cilët ne kemi, ajo mund të përmirësohet ose të trajtohet në çfarëdo moshe, edhe tek të rriturit. Por arsyeja pse gjithë fokusi është te fëmijët është sepse skolioza përmirësohet dhe korrigjohet deri në moshën e caktuar, deri në moshën 16-17 vjeç afërsisht, kur arrihet një farë pjekje kockore. Pjekja është individuale, dikush e ka më shpejt, dikush e ka më vonë, dhe duhet të thënë që duhet jemi kujdesshëm më tepër në gjininë e femrave, të cilat janë 8 herë më të prekura se sa meshkujt. Prandaj fokusi është i drejtë për drejtë pjesa fëmijëve. Po një faktor mund ta luajë pjesa e hormoneve, një faktor është zhvillimi i shpejtë, cilët kanë femra ka dhe shumë gjëra të panjohura ende tek kjo gjë. Prandaj ne mundohemi të trajtojmë pasojat e skoliozës se sa vetvete shkakun. Ka shumë hipoteza, çantat e shkollës, rëndesa, mënyra si qëndron. Mënyra si ulemi, mënyra si ne punojmë gjithkohës. Mënyra si ne ecim, mënyra si është pjesa e shputave. Domethënë ka shumë faktorë të cilët mund të ndikojnë në një keq qëndrim dhe pastaj mund të marrë emërtimin skolioz. Por është, le të themi, është e largët dita nga një keq qëndrim i cili mund të përkthehet në skolioz. Sepse thash, deformimet e kolonës ende janë pa një shkak të njohur dhe të gjitha gjërat e tjera të cilat ne sapo përmendëm nuk mund të përkthehen drejt për drejt në skolioz. Por mund nëse një posturë e gabuar e mbajtur më tepër se 6 muaj apo më tepër, atëherë mund të përkthehet në një të ardhmen në skolioz. Por jo sepse një posturë e gabuar mund të shkaktojë skolioz. Kështu që duhet ta heqim çik të mendimin për të friksuar. Patjetër që duhet jemi kujdesshëm me çantat, duhet jemi kujdesshëm me telefonat sepse por nuk janë faktorët ndikues drejt për drejt për ta krijuar atë. Të paktën jo bazuar jo, në fëmijët edhe prindrit gjëja e parë që ankohen janë dhimbjet. Skolioza në vetvete nuk shkakton dhimbje. Skolioza shkakton asimetri edhe keqësim të anës estetike. Në gradët shumë të larta kur janë gradë mbi 45 gradë, të cilat janë gradë të cilat mund të trajtohen me kirurgji, atëherë mund të shkaktojë dhime si pasojë shtyrjes së organeve. Cilat janë shenjat që ne mund të shohim në fizikun tonë për të mbërritur tek ju? Lakimet të cilat shkakton skolioze mund të shkaktojnë disbalanca muskulare dhe ajo është shqetësimi i parë të cilët mund të drejtohemi drejt fizioterapistit apo mjekut ortoped, sepse mund të krijojnë disa dhimbje, të cilat më pas prindrit nuk i pëlqen mënyra se si ata qëndrojnë dhe bëjnë një konsultë akoma më detajuar për të parë nivelin e supeve, niveli i bacinit, mënyra se si është njëra dorë në krahasim me tjetrën si gjatësi. Pra ka disa pozicionime të cilët prindrit mund ta dallojnë fare lehtë nëse ka një asimetri në trupin e fëmijëve të tyre dhe të cilat pastaj me konsultën e mjekut mund të bëhet një ekzaminim radiologjik për të kuptuar nëse është skolioza. Në cilën fazë mbërrin tek ju? Kemi të bëjmë me një fazë kritike apo? Atëherë, mosha më piku i skoliozave është mosha 9 deri në 16 vjeç.
Atëherë kur fillon edhe mosha e pubertetit, edhe ka zhvillime më të shpejta dhe ndryshime në trupit e fëmijëve. Dhe siç thash, është kjo moshë e cila vuan edhe është kjo moshë e cila duhet të luftojmë për ta përmirësuar. Por ne mund ta trajtojmë, por nuk është një problem që zhduket. Të paktën këtë na tregojnë mjekët. Atëherë, synimi është që ato gratë të cilat ne mund t'i kapim të mos të agravohen në vazhdimsi. Pasi përfundon pjekja kockore, një person mund të ketë deformim të kolonës, por mund të jemi në ato gradë të cilët nuk e shqetësojnë jetën e njeriu, duke krijuar një jetë të shëndetshme, duke krijuar aktivitete sportive, duke krijuar një familje, përse përket femrat, pra mund të krijojnë shtatzani shumë të rregull, kështu nuk ka kufizime. Por problemi është që në momentin që ne kapim një fëmijë të moshës 12 vjeç, një femër, sapo i kanë ardhur menstruacionet, e cila është piku më i madh për të ndodhur ndryshime të tjera, në një grad të rëndësishëm siç janë 15-20, kjo ka tendencën që të rritet. Kështu që prandaj është gjithë lufta në moshën 9-16 vjeç, ku mund të bëhet e pamundura për të trajtuar. Dhe mënyrat e trajtimit janë 3, nuk janë të shumta. Dhe duhet t'i marrim me radhë posturat e gabuara ose të këqija të cilat neve nuk na pëlqejnë. Skoliozat e vogla, lumbara apo torakale të cilat janë në grad të vogla, mund të trajtohen shumë kollaj me anë të fizioterapisë specifike. Pra nuk është një fizioterapi e përgjithshme, meriton një vëmendje të veçantë nga persona të trajnuar, të cilët mund të kryejnë ushtrime specifike për mirëmbajtjen edhe korrigjimin e skoliozës. Në gradët më të avancuara, të cilat mund të kalojnë 20 gradë të këndit kopit, atëherë hyn në punë bustet korrigjuese, të cilat fizioterapia nuk e ka fuqinë muskulare për të drejtuar pjesën e kolonës, duke qenë se kemi të bëjmë me një deformim kockor. Janë bustet korrigjuese, të cilat mbahen të veshura në trup, janë të personalizuara dhe mbahen për disa vite. 2-3 vite minimalisht. Dhe bëjnë një korrigjim në grad. Dhe bëjnë një korrigjim në grad. Dhe ato mbahen deri në moshën e pjekurisë kockore, pastaj hiqen sepse nuk e luajnë më efektshmërinë vet. Nërsa gradat të cilat janë të agravuara ose skolioza agresive ose të cilat nuk gjejnë dot trajtim me anë fizioterapistëve dhe bustet, ngelet kirurgjia. Pra kemi vetëm 3 mënyra për ta korrigjuar, e cila është fizioterapia, busti korrigjues edhe kirurgjia. Çfarë do lloj sporti, çfarë do lloj stili jetese të cilën ne do bëjmë, është shumë i rëndësishëm për pjesën e muskulaturës, por nuk mund të themi dot që korrigjon. Nuk ka asnjë lloj të dhënës statistikore të cilët ne mund të trajtojmë skoliozën me një lloj sporti. Mund ta përmirësoj mënyrën e qëndrimit, mund ta përmirësoj mirëqenien e fëmijës, por jo të korrigjoj skoliozën. Kështu që nuk duhet të ngatrojmë këto gjëra sepse ka pafund ide të cilët prindrit preferojnë mos ta çojnë te fizioterapisti apo të marrin një trajtim specializuar edhe të ndjeki një lloj sporti, të cilit nëse është një sport i cili mund të ketë një veprim unilaterale, pra vetëm me njërën dorë ose vetëm me njërën këmbë, mund shkaktoj akoma më keq deformimin e kolonës nëse skolioza është në atë anë. Kështu që është e nevojshme shumë këshillimi me fizioterapistin në momentin që ne shikojmë diçka që nuk na pëlqen te fëmia jonë. Ka probleme ndrit në rast se kemi të bëjmë me familje që zgjedhin që të trajtojnë fëmijët në shtëpinë e tyre. Ka risk? Atëherë, vetvetiu apo thjesht nuk prodhon rezultat. Trajtimi i skoliozës është i gjatë, sepse thash përfundon atëherë kur arrit për pjekje kockore. Kështu duke qenë se është një trajtim prej disa vitesh, duhet të ndryshojmë mënyrën e stilit jetesës dhe ne shumicën e pacientëve nuk i mbajmë vite në klinik. Ne i trajtojmë për një program të caktuar derisa fëmia merr ushtrimet bazike dhe ato me patjetër duhet të ndjekin në mënyrë rigoroze në shtëpi. Kështu që trajtimi në shtëpi është njëra mënyrë e trajtimit, sepse thash është një trajtim shumë i gjatë. Por gjithmonë në kontakt me fizioterapistin për të ndryshuar ushtrimet, për të bërë në mënyrën e dur dhe për të parë nëse është koha për të bërë ekzaminime të tjera radiologjike apo ekzaminime të tjera të cilat janë pa rrezatim për të dalluar nëse kemi përmirësim apo përkeqësim të saj. Dhe disa këshilla për të gjithë ato të rritur të cilët zgjedhin që takimin e fundit lën takimin e mjekun për katës për të trajtuar një problematik. Folëm për fëmijët, po duket më thjeshtë fëmijët më rrin tek ju dhe na tregove pak më parë dhe grup moshën që vjen më shpesh, po ndërkohë të rriturit janë ata që i detektojnë problemet pak më vonë tek vetja. Ka shumë të rritur të cilët e zbulojnë të cilët janë me skolioz në momentin që sapo kanë mbaruar shkollën dhe fillojnë punën. Pra që do të thotë 22-23 vjeç, fillojnë dhimbjet e para sepse ndryshon stili jetesës dhe bëjnë grafin dhe aty zbulojnë që janë me skolioz. Në skoliozat të cilët janë të menaxhueshme, patjetër që duhet bëjnë fizioterapi për të mirëmbajtur tonus muskular dhe për të eliminuar dhimbjen. Nëse skoliozat madhore pastaj në momentit të caktuar meritojnë në vëmendje për ndërhyrje kirurgjikale. Një këshill që mund t'i jap pjesës prindërve është sepse ne në qershor kishim ditën e fëmijëve dhe bëjmë bashkë me qershorin, i cili është muaji i ndërgjegjësimit ndaj skoliozës, bëjmë thirrje, bëjmë lajmërime dhe mundohemi të bëjmë ato organizimet tona për t'i ardhur në ndihmë fëmijëve, por shumë shpejt vjen shtatori, i cili është fillimi i shkollës. Kështu që unë do këshilloja të gjithë prindërit që ta bëjnë si një rutinë, që para çdo fillimi vitit shkollor të bëjnë një ekzaminim
fizik me fizioterapistin e tyre të besuar për të parë nëse kemi një gjë të cilën duhet trajtuar apo duhet të rrim të qetë. E qartë, doktor, falenderoj shumë për gjithë informacionin dhe shpresoj shumë që familjet kanë gjetur, le të themi, këshillën e duhur për të nisur më njëherë nga një rutinë e shëndetshme për veten, do ta themi, dhe për fëmijën e tyre. Ju falenderoj.